посетить. В доме это вами стандарты? Да, в доме это я ми. Саморазумение. Шушуни. Еде, еде что-то паста, телета, поледе комоде. Супер. Комплименты, вертет, шума, респект, пропумен, че ги ги бър. Вети един комоде. Фантастик. Пушка, гигаткес. Viene de ce sunt mă bine. Mă și un șiol în sută de tot. Chegări. Și mai mai ne tatare. Shumë faleminderit që jeni sot pranishëm. Pasi bashkëm Alia i bashkëpunim me vilën Sofia Glav, çelin sezonin e dytë turistik. Përshëndetje të gjithëve. Nisë na erdhët. Nisë na erdhët dhe faleminderit shumë. Jam shumë i gëzuar që sot këtu te Vila Sofia është numri 1 i turizmit në Shqipëri. Mirela Kumbar, krenaria e qartë kuptor. Unë kam edhe një afeksion personal, sepse është ekspertja me mire turizmit të Shqipëri, dhe ju e shikoni vetë që turizmi bëhet andej, ka një qasje tjetër për këtu, që vinë shumë turist me menaxhimin perfekt që bëhet jashtë shtetit, duke zbuluar të gjitha atraksionet e Shqipërisë tonë të dashur. Shpirti ma ka thënë që të t'jap një logo të Vila Sofia. Me portretin tëm, se ju, një njësh, me mendi. Unë nuk gjej hotel në Gjirokastër, do vi këtu tani. Se marë njëri në hotel, dhe më dua një dhomë, më thot, skam, marë tjetrin skam, marë tjetrin skam, ure i themë, po që bëtë shumë, jam Mirela Kumbaro, vete ke fajnë, tha, s'ta kemi fajnë, po mirë thash, po iki në glavë. Vila Sofia në fakt të gjithë e dim që është bërë nga dashuria që e temi ka për zonën e Buzit për fshatin e ti. Se pu të bëj një logari, do ishe vërtet gjithë shumë e vështirë. Thank you.
ndoshe nea ku shika fjallë të prea ku nda helhone dhe fella ku lasy dhe vjo së kështje Santa Calimati, Santa Calimati.
Like that.